popullin. I fituar hajduti dhe mashtrua si del. Kemi ngel penge kësaj drejtësie që keni. Kur më thua drejtësie që keni, më vjen realisht të vë ulërimën, sepse nuk është drejtësia që kemi ne. Është drejtësia që ne po luftojmë që ta kemi të drejtë për të gjithë në këtë vend. Se nga kjo drejtësi mua më vjen për të vjellë çdo ditë. Nga kjo drejtësi skandaloze që i qonë, ja qonë aty, 4.626 metra katror të bëra paleje për qëllim fitimi, ja lexon ligjin që literalisht thot gjoba është kaq, dhe të rrëzon me çekiçin e papërgjegjshmërisë totale në gjykatë dhe jep të drejtë atij. Ja, kjo është drejtësia që më bën mua për të vjellë. Dhe për sa i përket sorrollatëve dyer-mdyer, 95% shërbimeve flutura e ke online. E ke online. Dhe nuk ke pse sorrollatësh në asnjë derë, në 95% për 95% shërbimeve. Dikur po, sorrollatësh e derë-mder. Dikur po, shtyeshe me bryla në mes njerëzve që të rrethonin nga të katra anët për të marrë një kartel mjekësore, për të marrë një certifikat, për të marrë një dokument çfarë do. Sot jo, sot jo. Sot nuk sorrollatesh derë-mder për të paguar dritat. Sot nuk rrin shi për të paguar faturën afrofeq që të vjen siç i do qefi atij që ta sjell te dera. E pra, ka shumë gjëra që nuk shkojnë, po më vjen shumë keq. Mos ta bëjmë rrafsh gjithë të gjë që është ndërtuar me kaq shumë mund në këto vite.